Bllokimi i pusetave dhe mos investimet në infrastrukturë për më shumë se 20 vjet ka bërë që urat e zeza në lagjen 30 vjetori të Berantit të vërshojnë lëshëm në rrugë. Rritja e temperaturave dhe mos zgjidhja e problemit ka sjellë shqetësim tek banorët e qytetit, të cilët thonë se ndjehen të rrezikuar veçanërisht për fëmijët. Këto janë ujëra të zeza, ujëra fekale. Jemi mbytur me këto ujëra të tuaja. Ne ka vjen shumë mëra në mëngjes. Edhe di kur kaluam me fëmijët nëpër pellgje. Po pse se rregullojnë, nuk e di. Po pse s'ne ku do lodhin, s'kan ku lodhin, tër ditën në shtëpi këta. Hajde në natë dalim, ku do të nxjerrit? Ujëra të zeza janë të gjitha qati shkur buron. Po, me rrezikojnë dhe u kalon ku bien shirat mbyten, nuk i kin dot. Rruga e lagjes 30 vjetori, sipas bashkisë së Berantit, është pjesë e aksit që do t'i nënshtrohet një projekti për sistemimin e kanalizimeve dhe ndriçimin, por nuk ka një datë se kur do nisin punimet.